risku vrapom pas njerit, ma shumë se sa vrapom vdekja pas njerit. Rësku neve në rëmben, në vjen pas risku, a qëte për rësku neve në kërkona. Ajo është risku, ajo eksiston risku në qëtë të cepë, Allah ka vendosur ato. Po vetëm që ditët, duhet të shkush në mënirë Allah, ta marrësh mënirë në formën Allah. Ajde, ajde se tuaj, a, interuar gjarë ose piri babës. A, unë të dua edhe këtë një, por në botën qeter të përheshme, ma shumë të dua të jemi pashtë në gjenet. Shiko kërko një punë qeter halal, mundësisht, ndrojët po. Nuk poshë u kara, vëllaj ladhi, Allah në kurën të garantoj që nuk poshë u kara. E vetëm një ajet ka, një vend përmenën Allah u shejtanin, e përmenën e shejtanu ja idu kumul fakre, o jehmu në kumbil faksha. Shejtani ajo është që ju kërconan me fukar Allah, ajo frikson.